ka shumë raste, më thënë, me kompozitorë të ndryshëm shqiptarë që përpiqen të risjellin një muzikë tradicionale, po ndodh shumë rrallë që të kenë sukses ose të bëjnë diçka që është e sinqertë. Më thënë, nuk e di cili është sekreti jot që arrin ta sjellësh atë duke ruajtur thelbin e muzikës fillestare, muzikës origjinale dhe t'i shtosh një shtresë tjetër. Nëse mund ta quajmë sekret, është se si ti percepton gjanat, edhe unë muzikën të ashtu quajtur tradicionale, por jo të gjithë muzikën e perceptoj kështu. Për mua është pa kohë. Kur është pa kohë, ja respekton të gjitha nuansat. Edhe po mujtë mëson nga këto nuansa. Edhe po mujtë i përkthen edhe në instrumentin tanë. Veshja me një bluzë të bukur apo me një diçka, një pallto, një diçka elegante apo sensuale, muzikës tradicionale që t'i pëlqej dikujt tjetër, e shoh shumë kolonialiste. E shoh një tjetër si një vazhdimësi e kohës xhaxhit, kohë duesës ban me i pëlqy diktatorit. Në këtë rast diktatori është opinioni publikut për artistët. Pra as vetja, jo, sepse edhe ato kanë dëshirë më përhub me shku, me dal nga strukturat. Por ja që diktatori është opinioni, e kupton?